Udhëheqësit e Bashkimit Evropian kanë prezantuar planin për të luftuar ndryshimin e klimës me një objektiv të ri që deri në vitin 2030 të ulin sasinë e çliruar të karbonit në 55%. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, tha se plani synon të kombinojë uljen e sasisë së çlirimit të gazeve të dëmshëm me masat për të ruajtur natyrën dhe për të vënë vendet e punës dhe ekuilibrin social në qendër të këtij transformimi. Janë propozuar taksa të reja për sektorët e papërfshirë më parë për aviacionin dhe karburantët e transportit. Plani bën thirrje gjithashtu për rritjen e taksave ekzistuese të karbonit në sektorët e transportit, prodhimit dhe energjisë. Komisioni gjithashtu po planifikon të heqë dorë plotësisht nga regjistrimi i mjeteve me motor benzine dhe nafte nga viti 2035, duke e çuar efektivisht në zero sasinë e gazeve të çliruara nga makinat e reja. Por prodhuesit e automjeteve kanë konsideruar gabim dalimin e mjeteve me motor që nga viti 2035. Sipas Shoqatës Kryesore Europiane të Prodhuesve të Automjeteve, dalimi i një teknologjie të vetme nuk është një mënyrë racionale për të ndjekur tani.